Përshëndetje, jam Teodor Pici, argjendar, zejtar, që merrnemi me punime dore dhe riparime të ndryshme të objekteve që klientëve i prishen. Këtë zanat të shma u bane nga 30 vjetë që ushtrej, që nga faza e fillimit të mësimit deri më sot, po bëhen gati 30 vjet. Këtë zanat e kam marrë nga burri Tezës, ai argjendari vjetër që i ka taku me punu në kohën e kooperativave që kanë kenë të argjendaris. Pastaj në vitet 90, masi u hap tregu i lirë, doli privat dhe duke më pa që isha një fëmi si ushtrosha vëmendjen detajeve pa të folë me babën, a duke ishte dëshirë që unë të mërësha zanatin e tit për argjendar. Dhe kështu nisi rrugtimi im drejt kësaj pune. Unë kam qenë 9 vjetë, zotëria quhet Marin Gjonej, ka gogja e emër në Shkoder. Unë në atë kohë kam qenë 9 vjeç kur e kam nisë më marrë me këtë punë dhe jam larguar nga i në moshën 19 vjeçë që kam hapë dyqanin tim të parë që ka kënë thjesht një banak i thjesht aty dhe marrësha me ripare ime me punishtja parë ka qenë një dyqan i vogël rrëth 7 metrë katërorë kam pas vetëm banakun e punës një atë përbal dhe dera dyqanit. Pastaj, në vitet 2005 pata emigru dhe u pata këthy në vitin 2008 ku pata apru me vedit ca pajisjet tjerat gjithmonë për zanatin për të tesur me tej dhe pata marrë një dyqen qik me të malë që më lejot edhe me ekspozu punimet e mija dhe të vazhdosha artizanatin. Pastaj, këtu s'ka shumë një vit që kam darë në këtë dyqan tjetër që është qik me i malë dhe ndollemi në pedonalin Kolidromeno. Puna jonë vlerësohet dhe më thanë nga turistat dhe nga klientet tanë shkodranë. Rastet ma tepër që kanë nevojën këto të personalizumet që dojnë diçka të veçantë jashtë objekteve që prolohen fabrikume, dhe më thanë të fabrikave, gjanat komerciale, nga njerës që kërkojnë gjithmonë detaje, për këtë jemi ma, kemi klientel ma gjanë. Paka shumë gjitha, si medaljet, si unazat, si vathet, paka shumë gjitha kërkohen, si pas dëshirave dhe nevojave të klienteve. Avantajet e qenit zejtar është që dhe të ecësh gjithmonë dhe dhe të kërkosh nga veti gjithmonë që të realizosh gjana për herë ma dë bukra dhe kjo gjatë të motivon për me ecë para. Kurse disavantajet janë që gjithmonë neve në mesin vetëm foto të punimeve që bëjmë se pjesën tjetër e marrin klienta që kanë përositur. Puna gjithmonë ka ndryshuar duke u rritur, duke kërkuar gjithmonë me tepër gjana më të komplikume. Pjesa tjetër pastaj është që dhe klientat e vlerësojnë për herë më tepër, se gjithmonë sa më e bukur, sa më ndërlikueshme tjetë, aq më vlerësim ka. Dhe më thënë është diçka në rritje, por kemi mbetur dhe pak zejtarë, nuk e se jemi shumë që pjesa ma male janë të argjentarive bajnë thjesht tregti. Shkodra është njoftën për zejtarinë e argjentarve. Tradit kanë qenë kostumet kombëtare dikur që u veshin, bile u njifshin edhe nga zonat se është e kësaj krahin, e kësaj zonë nga veshja që kërkonin. Pastaj dhe punimi filigran që kërkohet sot
shumë nga turistat dhe ajo është karakteristike Shkodrës. Sillen qytete tjera, por edhe Shkodra punon filigranin. Zejtar ka, janë brezi që ka punuar dhe në kooperativ, janë edhe brezi i ri si puna jeme. Paka shumë nga ne tretë mund t'jemi 4-5 vetë që vazhdojmë këtë zanat, kurse nga atë vjetrit janë 6 vetë që vazhdojnë këtë, dhe më thanë kanë qenë shumë ma tepër, por mosha band vetën për armja zanatit. Duhet shpresojmë dhe më marrë mendje që do të ketë gjithmonë nevojë për ne, për si për riparimet, si për gjanat e personalizuara. Por është në konkurencë fort edhe me gjanat komerciale që sot gjehen gatshme në për shumë dyqane. Njerëzit që kërkojnë diçka të veçantë se s'ban duhet të adresohen tek zejtarët. Nuk do të thonë kjo pjesë po e mësojnë tritë këtë zanat është pak e komplikume për arsye se nuk ekzistojnë më kooperativat që dikur dash pa dash kanë regjistruar brezin e ri dhe kurse sot të gjithë kërkojnë që më parë kenë të gjenë një punë që të kenë fitimet se sa të japin dhe të korin suksesin mrapa. Zanatin tim do kisha dëshirë shumë të trashigoja, për derë më sot akoma nuk e kam trashiguar të askush. Shpresojmë që në të ardhmen të ndollë, kështu do tjetë edhe emri trashigum për mua. Punë bukra që kam realizuar, kam mjaft, kam edhe fotot që doja të regoj, janë edhe të ekspozume në rjetë që gjdo kush sot mundohet të ekspozoj në, kam në Instagram një faqen time argjendar.teodori. Rjetet sociale janë një gogjan ndimes për promovimin e punës tonë, për arsye se duhet të ecim edhe me hapin e kohës dhe të rrit janë të fokusum shumë në këto rjetet sociale. Atëherë, këto janë disa nga punimet e mia që jemi më tepër, që kërkojnë më tepër nga klientat. Madaja, medalje, nga këto rrëthimet e monellave sot që të rejat i mbajnë mas, dhe janë edhe këto emrat të personalizuara që ne i bëjmë si pas kërkesave. Janë unazat, si me gur, si pa gur, me lule, në mënyrat nërishme që gjitha janë punuara dhe të gdhejnë dura me dorë. Janë rathet për rastet e martesave dhe unazat tjera. Pastaj kërkes tepër nga turistet ka dhe filigrani që punohet në argjend të pastër me detaje të ndryshme, si kombëtare, si komerciale. Pastaj është dhe filigrani që kërkohet tepër nga turistat, që punohet gjithmonë në argjend të pastër dhe karakteristike e tij është që punohet me një fije shumë të hollë argjendit. Ndryshon puna dorës e jona nga objektet komerciale që shiten, që prodhohen nëpër fabrika që janë në filigran kërkohen me tepër bylizyket dhe vath dhe spilat që realizohen me motivet nërishme në gjithmon në detaje. Me që jemi në fund nanorit dhe festat kombëtare po afrojnë, si porosi kam dy shqiponja që tashmë pasi kemi shkrir dhe pezuar floririn, kemi vizatuar dy shqiponja që tashmë do t'i sharrojmë me trafor.